Unë jam kanë perëndim, e kom pas nënshtetësinë gjermane, e jam kthy para luftës, domethënë qatëherë. Po jam kthy haku i familjes. Haku i familjes që kom pas veç babën e nanën këtu, edhe e kom lënë nënshtetësinë. Domethënë djali ka pas qef me shkue, u shkue, punon atje, po nuk jemi i knaqë për arsye se ma mirë këtu. Atje s'ka dy sene janë gjumi edhe puna, veç dy sene. Kishe kthy jetën prej zeros, çka kishe ndryshu? Është që kurgjë nuk kisha ndryshu, vetëm shembull qëto që të rini me mujtë me pa, dhe me gjithë një punë për me punu, me u rregullu jetën ma të mirë, pse e kanë të mirë, e kanë të mirë, unë jam kanë perëndim, e kom pas nënshtetësinë gjermane, e jam kthy para luftës, domethënë qatëherë. E me kanë mujtë ta mos me lanë rinin me dalë prej këtuhit, me punu këtu është shumë mirë. Është veni jonë, është jeta jonë. Po ikën shumë. Po ikën, po ikën, po thotë, nuk e gjojnë ma mirë, kanë më kthye. Kanë më kthye, po edhe të vërtet po, unë jam kanë tregova, jam kanë e di që është perëndimi. Kanë më kthye se atje është tjetër jetë. Unë e kom qëndru 3 vjet para se me fillu lufta. Po jam kthy haku i familjes. Haku i familjes që kom pas veç babën e nanën këtu, edhe e kom lënë nënshtetësinë, po them, kur i kom thonë shoqnisë atje po kthehena një çudit. A ka mujtë atje sa të pak më rregullu jetën, a mujshëm ja dalë? Po mujt, po mujt shumë mirë, po mujt, po them çata që tha ti pak president për haku i fëmijëve, po apet them ma mirë që janë këtu, se që janë atje. Se një djalë, po s'ka pas, i kom bo kushtet, mundësit, kom punue, edhe domethënë djali ka pas qef me shkue, ju ka qilë mundësit, u shkue, punon atje, po nuk jemi i knaqë për arsye se ma mirë këtu, ma mirë këtu, pakës me pas venin e vetë, po del shansi, atje s'ka dy sene janë gjumi edhe puna, veç dy sene. Veç dy sene i ka, perëndimi veç dy sene i ka, kurgjë tjetër. S'o gjen njeri kohë atje me dalë? Nuk ka kohë atje, nuk ki kohë. Kur një jetë nuk ki kohë, sa më shtunë e diell, kur është dita e pushimit, ti do të mu angazhu, jo për punë, jo për ushqim, jo ato me pregadit për një javë tjetër. Trego aty, jeta perëndimit është veç dy sene, gjumi dhe puna, kurgjë tjetër. Po veç edhe fitimi tani është Nuk është kurgjë fitimi e hup, nga e hup të ardhmen. Ti shembull rast se shkon edhe punon, e hup familjen, i hup fëmin. Sa ta domethënë në momentin që një herë sa të janë të vëqër ata që thojnë e këqyrin data, sa ma shpejt po vi thirrën, gjësh, erdha, u knasha, po vi, si të rriten, të shkollohen, dikun e thojnë, mos kem nevojë, po. Shkojnë me shoqninë për perëndim, në për pushime tjera dhe s'kthehen më. Cila është paga minimale atje? Atje paga minimale është 2000 euro për momentin më do kështë tash. Mendon që pja vlen edhe vetë gjumë dhe po? Nuk ja vlen se domethënë në fund, a më në fund se kija sa 2000 euro? Pse? Po që shkujnë krejt, a? Krejt, krejt, banesat në 500 euro për marrë se ka 1000 e përpjet, nuk i e para, e dyta shembull, jo ato sigurimet, ato rryme, ato, domethënë, a t'jesim për ushqim as t'jesim, a për këto nuk ka shansë. Për që me thonë, valla, për para ka qenë, kur kena shku në azil që jena shku, që jena konë ti kupit. Se tash nuk ka kurgjë, perëndimi është zero për Kosovë. Kosovë vetë, shiqo, se nështë e teprova. Ti ke pa këtu, ka folin këta t'jashtë që po vinë këta turistët, që po thojnë, ven ma të bukur, ven ma të mirë, popull ma të mirë, popull ma mikpris, na s'kena pa. Ju përshëndes, a u krye? E, faleminderit, e kaloj si mi, a jeni farë të Në ka shku jeta për si të Kosovë. Që sa kohë jeni jashtë? 44 vjetë, pi 17 vjeqë. Si 17 vjeqar që ku mikë, s'ku mikë për të mira. Të pse s'po kthehesh krejt? Pse s'po kthej se fëmija s'lojnë më kthy. Nuk kthejen fëmija se janë lenë rrita që. Ti vetë a e ke mendu mu kthy në herë? Çdo ditë. Ama nuk ka shans më kthy. E sa është atje paga minimale, më e ulta? Minimale 3600. 650 franka ki sigurimi shëndetësor mujor, 2000 frank banesa. Jo, është tash je shumë i lumtur, a? Jo, mëre mirë puna, se jo pse jam jashtë, jam shumë i lumtur, po mu po më duket shumë bukur të. Shumë bukur këtu, po nashta se tjetër atje tani këto veç pushimet i ka lënë. Jo. Për sy të bollit, na vinë Edhe kur e puna me votu që po vene me na votu. Po duhet patjetër se Për të mirën e tonë. Ne ka shku jeta për si të Kosovë. Apo, që sa kohë jeni jashtë? 44 vjetë, pi 17 vjeqë. Në cilin vend jeni? Gjenevë. A ke mendu në herë mu kthy në vendin tonë? Masi ka mirë, këtë pse s'po kthehesh krejt? Pse s'po kthej se fëmija s'lojnë më kthy. Herë grun edhe... Nipave mjesa që mi po? E pse s'po kthej fëmija? Pse me lëshu vendin e tyne? Nuk kthejen fëmija se janë lenë rrita që. Shoqnini kanë atje, punën atje, shkollën atje. Nuk kthejen. Ti vetë a ke mendu mu kthy në herë? Çdo ditë. Ama nuk ka shans më kthy. Vjen rreth 2 muaj. Me njerë të mija të lypin, thënë, nipat mesat të më falë. Thënë, hajde, ku je? Pse po thu që këtu mirë është, perfekt, s'ka ngesa? Nuk ka vend më i mirë se vendi jotë. Ku dush më bëhet shko? Mënyra e jetesës, apo na se kena këtu pagat që që keni? Ma, pagat tjere, tash nuk ishin fort të këqija. Fort dobta se të këqija. Si që keni jo atje nuk e Po, keni? Qyre, na i kena, shembull, ama na kur të morëm, kur t'i llogarit, për shka kemi pagu në fund mujt, unë të tregoj për vetë vetën. Unë qatë ditë që shkoj me dytin, tretin, mi pagu fakturat, i shti kartën. Duken do zerët maja, thonë. Kur i hjeki kejt, thet edhe njëherë, thet, provoj, kur ta marrsh me këqyrë me të në veç dy zerë, thë ku, shka u bu. E sa është atje paga minimale? Ma e ulta, sa Minimale është? 3600 frank. 3600. Ama Këto e si- din sa është? Po, Po buni për krahasime. po, po atje, A ju nuk theni këto? 650 franka ki sigurimin shëndetësor mujor, 2000 frank banesa, Çka do të bësh? Që ta merr mendja, kishë mujt me dalë me jetu. Po, unë i kisha jetu këtu. Po nuk po guxoj me... Po moj, a? Jo, jo, po. Po du, po s'po moj. Jo, për sytë bollit nuk o qashtu, ama... Kish me mujt me jetu qysh jo, mm, s'po di qysh me tregu ma thjesht. Jo me rrugë të tjetë, më me 500 euro, 600 euro. A ke përzgjedhje me votu? Po, bash për qëta kam marrë special. Specialisht përzgjedhje, a? Pasha Zotin edhe jem kthye, nesërit, të na kom marrë pak me punë. E nesër u të japet. Se na kanë thonë që po vinë diaspora me votu për të mirën tonë, e po na bojnë marri. Ku marri është kjo? Kjo është marri. Se po thonë ata kanë ikë atje me jetu, atje i kanë kushtet super, këtu po vinë neve, po votojnë kështë për neve, e s'pe din që po jekëm Si ne. 17 vjeçar që kom ikë, s'kom ikë për të mirën. Unë kom pas një problem që kom ikë. O mi marrë 20 vjetu, o mi ikë atje. Edhe kom ikë, ka dhe fati, jo mi instalu si duhet, kom kry shkolla se në. Jeta ka shku mirë. Po që këta e kanë gabim që thonë që shta. Pasha, si, ne, unë e thash, unë në 82-ën, ala 20 vjetë si kom moshë, kom blet një shtëpi në Dardaninë, të ankosisht në atë kohë, mos me pas blet qatë herë, kur ty bes kisha blet shtëpi këtu, dhe para për Kosovë, për familje, për sen, kur deri, Centin e fundit për Kosova. pasha zotin, deri, në 10.000 franga kanë A harxhoni ma shumë atje, a kur vini këtu për pushime? Jallohi më duket që këtu. Punoni atje harxhoni këtu. Këtu kena qef pak mi, me dhonë do dhërata, do sene, mi gëzu do njerëz qështu. Me cilën parti je, këne votove, kush është ma i miri për ty? Si juve si janë, juve t'jo. Jo, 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 neve në i nin fort, po unë më shumë të kum deh Rugovën, tash e du Albinën dhe Vjosën. Pika. Pikë, tjetër zonë s'më intereson si shoh hiç tjetër. Hiç, hiç, hiç. Bash hiç si shoh hiç. Me mujt mi hjek bile, i kisha hjek këtë, shkoj në shtëpi. Dhe kishë lanë veç Albinin. Jo, jo, veç Albinin. Kishë parin, kështu, që kishim shu eks. Ej, Më të parë i kisha hjek Ramushin. Se Ramush. Pse bon patera pa lidhje, fur pa lidhje. Intelektin nuk e ka që do. Ju kri diaspora bre me Kurtin. Jo, jo, nuk ka puna me Kurtin. Unë e Kurtin se një hiç.